U bë viti që më ra goja, Sara i bën kërkesën publike Bardhit. Bardhi ka bërë një paralajmërim për adhuruesit e muzikës së tij. Së shpejti po vjen me EP. Bardhi përmes një postimi ka zbuluar detaje nga EP i tij i radhës i titulluar Terapi. Postimi në rrjetet sociale tregon listën e pesë këngëve, të cilat janë, Gaboj nuk e meritoj, U dorëzove, Angelina dhe Ajo mo nuk m'foli. Artisti ka shprehur dedikimin e tij të madh për këtë projekt dhe ka theksuar se këngët janë pesë kangë shpirti qashtu qysh di une ma s'miri. Reagimi i menjëhershëm i bashkëshortes së tij, Sara Gjordenit, ka tërhequr vëmendjen e fansave. Në komente, Sara ka bërë një kërkesë publike dhe shumë emocionuese në lidhje me këngën e katërt, Angelina. Lançoje Angelinen se u bë viti që më ra goja. Ky koment tregon padurimin e Sarës dhe lë të kuptohet se kënga është shumë e veçantë dhe e dëshiruar prej saj, duke shtuar një notë personale dhe romantike në njoftimin e karrierës së Bardhit. I menjëhershëm ishte përgjigja e Bardhit, i cili si duket e miratoi kërkesën e saj. Hajt se po ja bajmë shpejt videoklipin, u shpreh ai. Bardhi nuk ka zbuluar ende datën e saktë të publikimit, por ka shkruar për datën ju tregoj shumë shpejt. Ne mezi po presim. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big Vip Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.